dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për derisa une jam me një umetin tim me një lartësi të tokës. Thot Allahu azza wa jall më vesh me teshat e gjelbërta të gjennetit. Për derisa jam un me umetin tim me një lartësi të tokës në ditën e kiametit. Allahu azza wa jall më vesh me teshat e gjelbërta të gjennetit dhe kja është thot meqamul mahmud. Kja pozita e falemderimit që jipet vetëm një krijese e thon te pejgamberi Allahut lutno për mu pas çdo ezani që të jem meritor të jem në kët pozit ku Allahu azza wa jall nuk e gradon me kët pozit vetëm një krijese e shpresoj të jem un ai e ai që lutet për mu tha do ta ket shefatin tim ndërmjetësimin tim ditën e kiamet. Ne lutemi Allahun azza wa jall që Allahu ta gradon pejgamberin Allahut me maqam mahmud. Kja është maqam mahmud. Që Allahu azza wa jall e gradon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah. آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته.